Ju kujtohet një fjalë të shejhut Islam Ibn Taymijes, sesën e përmendëm, se çdo kush ka drejt me kërku argument derisa të mrihet fjala te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Për shembull, njëri thot çka mesela çështu, po jo. Ose konfirmim ose mohim. A ka drejt muslimani me thon ku e ke marr këtë? Ai mund me thon për shembull, ta thon. Ni hoj bashkëkohor. Apo Sheikh Albani, Arrauti, a e di kush? Ti më thon, po mu, mirë, kjo s'më mjafton mua. Ma poshtë. I thu Sheikhul Islam Ibn Taymije, po qaim, s'më mjafton kë mua. Se këtu janë njerëz. Shkoj ma poshtë Ahmedi, Shafiu, thot as këto s'më mjafton mua. Shkoj te sahabët, thot as këto s'më mjaftojnë mua. Mirë. Shkoj te Muhamedi alayhi salatu sallam. A mundet me të kalu më vjen? A mundet me të kalu vjen? Ha? Sheikhul Islam Ibn Taymije thot, në sens nuk mundesh me të kalu vjen. Por si qenje Muhammed sa mundesh me vet pika kjo. Andaj sahabët i kanë thënë Rasulullah pse kjo hak? Dhe ajo ka shpjeguar Muhammed alayhi salatu sallam. Ose ka ardhur arabi ka thënë pse je pejgamber? I ka përmend pejgamber sa argumentet se Zoti e ka thënë. Ku nalet ç'ki zinxhir vëllazër? Ku nalet ç'ki zinxhir? Ki zinxhir nalet e Zotit. E mirë, kur thoi Allahu ç'kjo ç'shto? Ç'kjo e bardh. Ha ç'kjo e bardh. E tani nëse thot dikush, unë si i qërët ditë dhe sharlatan, zbinë në Allah. Anim se dhe të zoti. Po ka njërë se dhe. Anim se shkën Kurana jo. Se fjara Kurana dhe që ka thonë zotë, dherë për drejtë. Nëse dhe të dikush, unë asë qëtu zbinë në. Tho që e khlujësa më të imije. Kjo visë kalohet. Pse nuk kalohet? A ka argument logik pse nuk kalohet? Ka argument logik. Sepse aji cili ka thonë që sajtë bardhë, aje ka kryuar. Dhe si në ndryshon të i trajton. E kupton dhe zë? Por shemë. Allahu Gjellone ka qujtë qilën qilë. Nëse thot dikush na kena mu pajtu, sot pisot sa qilë. Pajtoju sa dush. Aji cili ka kriju, ka vendosë në ta elementës e të bojnë ata qilë. Kjo atë toka. Apo? Dhe ti këta së mërësh me ndruhe. Kjo qka argumenton dhe zërë? Sepse Allahu, pse nuk pytet? Thot Allahu Gjellaluhu, la jus elu amma je fal. Allahu nuk pytet qka banaj. E pse nuk pytet? Se e ka ku drejtin me krijuë. Për shembull, nëse njëri thot pisot, sikur që po dojnë sot apo për shembull, mos më pas nan, mos më pas bab, mos më pas motër, mos më pas vllah. Do më thon prindi 1, prindi 2, apo mos më thon burrë gruaje, po bashkëshort. Që më shumë burrë burrë me kon, apo gruaje me gruaje. Hasha wa kella. Dhe zër kjo, por çfarë sa batil? Nëse do dikush pse sa batil? Sepse Zoti ka krijuar kështu. Apo Zoti ka krijuar. Andaj Allahu që në surën Lukman çka thot? Hadha khalqullah. Çu kjo krijimi i Zotit. Ha ndroje? Ndroje, domthon, banë ndryshe më kanë. A mundesh me bë ndryshe? S'ka mundsi me bë ndryshe. Andaj do Sheikhul Islam dhe me zinxhiri i pyetjeve përfundon te Zoti. E Zoti pse nuk vetët? E para s'ki kudrat me vet, e dyta po e supozojmë se mundesh me vet. Themi s'ka mundsi me çë ndryshe, sepse të vërtetat, moja me këtë fjalën. Të vërtetat e marrin vërtetësinë vet nga krijimi i Zotit. Pse je insan? Ajt ka bë.